E ka bo kulturë rrenën, edhe mashtrimin, pra është kjo shumë keq. Në shpjegimet se ti po thuj kom kry shkencat politike, nuk e di a ke kry si ke ta balancosh po në shpjegimet e teorisë politike tash nuk po të bie niveli. O po. Blerim, a the që jam politikolog, a je? A je? Në shkencat politike, po dhe juridike thuhet se qeveritë sjellin kulturë në shoqëri përveç qeverisjes. Edhe kulturë, ky ka sjellë kulturën e rrenës. E ka sjellë kulturën e mashtrimit, e ka sjellë kundër etikën njerëzore. Prandaj ato që e tha Zoni, ky popull nuk ka i gatshëm me votu për një anti-amerikan, i cili rrezikon të forin mu jepi këtë Kërkush anti-amerikan, ja, ja. Kërkush nuk guxon, anti-amerikan, unë po tham, unë po tham. Jo, sot ka thonë Amerika, në analizë nuk e kam quajt anti-amerikan. O mos u tut, se unë po tham. Anti-amerikan ka elemente të tjera që duhet me pas një subjekt ose një veprim. Po të përmirësoj. Për me qenë anti-amerikan. Amerika ka lëshu po, deklaratë publike, ka thonë, nuk kena probleme me popullin e Kosovës, kena probleme me personin fizik, po, që po. quhet Albin Kurti dhe nuk i besojna. Prandaj, problemi një prind, një prind që u ko refugjat Maqedoni, e që i ka fëmijë që tash 20 vjet, nuk ka i gatshëm me votu Albin Kurtin me hjek KFOR me shku edhe ja refugjat e fëmijëve. Prandaj edhe kjo është problem. Po janë blokat ata fëmija i votojnë se janë konë asnjëherë në refugjat atje. Kjo koha ka ndru. Do ta shohësh. Fatkeqësisht historia te na nuk funksionon. Zani ti mendon që duhet të.